Hello, everyone. Thank you very much for joining us this afternoon. Shumë faleminderit për që erdhët, u bashkuat me ne sot. I know it is a special holiday there, but so we thank you very much for sacrificing the time to come here as well. Ne e dim që e keni feste të veçantë sot, por faleminderit që edhe ju bëtë kurban, do më thënë, sakrifikuat kohë për të kaluar edhe me ne. Just a short review on the first presentation, we mentioned spiritual leadership goes with three key elements. Si që mësuam, udhëheqësia shpirtërore ka tre elemente kyç. It was values, Vlera, it was calling, and thirrje membership. dhe përkatësia. On the second presentation, we said, okay, you cannot lead others until you know how to lead yourself. Në leksionin e dytë mësuam që nuk mund ta udhëheqim të tjerët në qoftë se nuk udhëheqim dot veten. And we spoke about strengths, about weaknesses, about past experience. Dhe ne folëm për pikat tona të forta, të dobta dhe eksperiencat e së kaluarës. And then on the third presentation that Christian did, we said you cannot lead yourself until you know your leadership journey. Dhe leksioni i tretë që na drejtoi Kristiana ishte që nuk mund të udhëheqim pa kuptuar udhëtimin e ton të udhëheqësisë. And the point was that the worldview informs and influences your future. Edhe thelbi i këtij leksioni ishte që botë kuptimi ynë formon dhe ndikon tek mënyra jonë e udhëheqësisë. So tonight it's the path to spiritual leadership is our fourth presentation. Kurse sot ne do të flasim rreth rrugës sonë drejt udhëheqësisë shpirtërore. What you see on your screen is the great mountain Everest. Këtu në këtë ekrani ju mund të shikoni malin madhështor të Everestit. 100 years ago, the climbers were still not successful in climbing the summit. 100 vjet më përpara, alpinistët nuk arritën dot të shkojnë deri në majë të malit. And there was one of them that was trying many times, and he was asked by a reporter, Why are you so, you know, why do you want to climb Everest? Why are you so persistent in this?" Pra, edhe një njeri ishte që u përpoq disa herë, shumë herë, edhe përpiqesh prapë e prapë, edhe ai u pyet nga gazetari, po përse dëshironi të ngjitni malin Everest? Pse këmbgulni? And there was an iconic answer from George Mallory, our character, our hero, Edhe ky njeriu, George Mallory, dha who një said, përgjigje ikonike, who said, "Because it is there." Sepse është atje. Tonight, I want to encourage you to think of sources of inspiration. Tani dua t'ju inkurajoj që ta reflektoni mbi burimet e frymëzimit. Those times when you feel the joy, you feel the light, you feel inspired. Këto janë to momente kur përjetoni gëzim, dritë, frymëzim. And I'll present you five, it may be more. Edhe do ju prezantoj disa pika. For example, nature. It may be a mountain, it may be a waterfall, Për shembull, natyra. Pra, për shembull, mund të jetë mali ose një ujëvarë të bukur. It may be a walk on the beach, it may be a forest trail. Mund të jetë ecje në bregdet apo në një udhë të qetë në pyll. And when you're in front of that waterfall, you feel something. Por kur e shikonin ndonjë gjë në natyrë aq të bukur si për shembull kjo ujëvarë, ju ndjeni diçka. A second source of inspiration may be memorable places. Pika e dytë mund të jetë vendet e paharrueshme. For example, the place where you got married, right? Për shembull, vendi ku u martuat. The alma mater, your school, wherever you graduated. Universiteti juaj, shkolla juaj. It may be a famous cathedral or ose mosque. Mund të jetë një katedrale ose xhamie e bukur. It may be your grandparents' home. Ose shtëpia e gjyshërve. All of those stir up imagination and bring you memories and project you into the future. Edhe pra është një vend që ju sjell kujtime, ju mbush me emocione dhe ju nxit për të ardhmen. A third source of inspiration is people. Burimi i tretë janë njerëzit. It may be your professor, it may be a mentor, it may be a personality, somebody that inspires you. Mund të jetë profesori juaj, mentori ose thjesht një njeri i famshëm që ju frymëzon. A fourth source is art creations. Burime e katërt është krijime artistike. You all know when you watch a movie, you listen to a symphony, you just gaze in front of a painting or of a sculpture, and that's when you feel inspired. Për shembull, kur ju dëgjoni muzikë të bukur ose shikoni ndonjë pikturë ose ndonjë film, edhe ju frymëzoheni. And the fifth one is specific moments in time. Dhe burimi i pestë është momentet e veçanta. It may be an anniversary, Christmas time, springtime, and so on. Pra mund të jetë për shembull ditët e bukur, do fillimi i pranverës ose ndjenja e Krishtlindjes. For me, a source of inspiration is the mountains. Për mua, vendi që më frymëzon më shumë janë malet. And by the way, the picture you see now is no longer Everest, is one of your Albanian mountains. Po, dhe ky mal nuk është më Everesti, këto janë malet e Shqipërisë. I climbed the, not the highest, but the third highest one in Romania and the highest in Ireland. Kristiani ka ngjitur tek një mal në Rumani dhe edhe në Angli. But Christian, our colleague here, was on higher mountains. Po, por Kristiane, ajo ka ngjitur madje në tek male më të larta. By the way, which mountains were you climbing? Cilët malet e ke ngjitur, Kristiane? Kilimanjaro, 5,840. Kilimanjaro. And then the second one, second highest one, the Damavand in Iran. And Damavand in Iran. And I did the Ararat in Turkey, the famous mountain where Noah's Ark landed. Dhe edhe në Turqi, në tek malet ku pas përmbytjes ndaloi arka e Noe. And Thank some you. others. Thank you. But I just did that because you don't have to climb, you can walk up. It's way easier than a less high mountain. Dhe atje ishte më e lehtë sepse mund ta ecësh pa ngjitur tamam, po edhe ishte shumë bukur. The mountains are known for, it's like the place where heaven meets the earth. Pra mali është vendi ku qielli takon tokën. It's where sacred places, sacred sites are placed at the highest mountains there. Sacred sites. Pra këto janë si vende të fshenjta që na le të befasuar dhe të mahnitur. For me, the mountain is a symbol of a higher aspiration. Për mua, mali është simboli i aspiratëve më të lartë. And it's like, I know I'm down here, there's a mountain up there, and there's a call to effort to reach that height. Pra, unë jam këtu poshtë dhe mali është atje lart, edhe unë duhet ta bëj këtë përpjekje, mundim për ta arritur atë majën e malit. And I know it's hard, but I know also that others have done it already. So it's a feasible challenge. Pra, është e vështirë, por ky mal më thërret që të përpiqem sepse është e mundshme sepse të tjerët e kanë bërë. For now, it looks like an obstacle. I cannot see beyond it. Edhe fillimisht ka që ai mali gjithashtu është një pengesë e pranishme, një që me bllokon pamjen, pra. But the moment I'll reach the summit, the mountain will be my friend. I can see everything. Por, kur do të kem arritur atë majën e malit, mali nuk do bëhet më pengesa, po do bëhet miku im që me mban mbi supe që mund ta shikoj më tej. It's also a lesson in humility. Gjithashtu malin më mëson një mësim në përulësi. I accept that I'm very small compared to the nature. Unë pranë malit unë pranoj që jam shumë i vogël para natyrës. And this humbling perspective prepares me to push my limits to go higher. Dhe kjo përulësi me nxit ta përpiqem ta ngjitem lart atje. But at the same time, the mountain also shows me a different reality. Por në të njëjtën kohë mali me tregon edhe një realitet krejt ndryshe. For example, I know that the way to the summit will not be a straight line. Për shembull, unë e di shumë mirë që rruga për në majën e malit nuk do jetë një ecje drejt. There will be valleys and peaks and detours, and that's how you reach the summit. Pra, do kesh kthesa të pritura pa pritura derisa të arrish majën e malit. On the other hand, as I go higher, I see newer perspectives, fresh perspectives. Nga ana tjetër, duke ecur, duke ngjitur më lart, Unë e shoh perspektiva më të reja. And I can look up, but I can also look down. I can look left and right, and I can see new paths. Pra mund të shikoj majtës djathtës edhe shikoj rruga të reja. Now imagine you reach the summit, you're on the top, and your spirit is on fire. Dhe imagjinoni që ju keni arritur tek maja dhe jeni të energjizuar dhe frymëzuar. You come energized, you come inspired, you come with a fresh vision. Dhe ju e keni një vizion të freskët. And then the mountain is still there, even when you come down into the valley, the mountain is still there. Dhe mali mbetet aty në vend edhe kur ti zbritesh poshtë në lugin. And it's like a reminder, like a call for yet another journey. Dhe ai mbetet atje duke ju thirrur për herë për një tjetër udhëtim. Now, this is my metaphor, the mountain. Pra, mali më shërben sot si metafor, But again, yours may be something from the artistic realm. Kurse ju mund të keni një tjetër metafor, diçka nga fusha artistike. It may be an Shembull. object, or it may be a building, or it may be a place. You choose. Të zgjidhni çfarë funksionon për ju. Mund të jetë një vend apo një send. So what if now we start thinking of our own sources of inspiration? Christiane, can you help me here? Yeah, you will find a question in the chat, and probably Sandra could read it for us. Tani në chat do kemi një pyetje. Edhe pra, në cilat mënyra ndiheni të frymëzuar kur shikoni këto foto? Lutem dani mendimet tuaja në chat. Pra, duhet të reflektoni për këto pesë burimet e frymëzimit, edhe mendoni në cila kategoria prej tyre ju frymëzon më shumë. Pra, natyra, vendet e paharrueshme, njerëzit, krijime artistike apo momente specifike të veçanta. I can see nature and people. I don't know Albanian, but I can look at the words on the screen. Nature and people several times. Yes, you are right. Nature and people, and also can some moments. You can see Albanian mentality here. And Blerta says that, like a Christian, I like mountain. Mountain is a source of inspiration and gives me faith and that in believe in myself that I can do something and challenge, yes. And she has gone to the one mountain in Albania up, she has climbed one mountain and it's not so high, but it was a bit scary, but I did it. Genti, mbaj mend kur kemi gjetur malin e Krujës? Të Kruja. Po. E kemi ngjitur dhe ne. Male Krujës e Moravës në Korçë, po këto janë të vogla, besoj. Po, e di. And I see musica again, music. And the last one is the sea. The sea is very inspiring a lot, because a person is from Vlora is a city that has Adriatic Sea and Ionian Sea. Is a city of with the two seas. Unë vij nga vendi, nga Letonia, vendi që nuk ka male, ka një kodër më të lartë, që është 310 metra, nuk është asgjë. Po ky është vendi më i lartë në Letonisë. Dhe më pëlqen të jetoj në Shqipëri, të eci në rrugë dhe të shikoj një mal madhështor përpara. Kjo është gjë më e bukur që kam këtu. I'm coming from Latvia and we have no mountains there. There are just some hills. But in Albania, I like it when I walk in the streets and I see the magnificent mountain in front of me, just at the end of the street. It's so wonderful. And there's another nature. Mali is mountain, isn't it? Yes. Mali is mountain, and Tomori is one of the highest mountain in the south of Albania, and it's kind of religious mountain too. But okay. Okay, thank you. Thank you for all your answers. Very good. Shumë faleminderit për përgjigjet tuaja. All right, if we move further, then we'll present to you now our model, our leadership model. Tani do ju prezantojmë modelin e udhëheqësisë shpirtërore. It works like an acronym. Në anglisht ai është përmbledhur si një akronim, which is take the first letter of every keyword and make Pra, another word. Akronimi do të thotë që secila shkronjë ka një fjalë, një domethënie brapa. In the first presentation, if you remember, we presented the idea of a higher power. Pra, pika parë është lidhja me një fuqi më të lartë. It's that source of inspiration that you have. Është ajo i burimi i frymëzimit që mund të përjetoni. For those who are religious, it is God. For others, maybe other sources, as we've just mentioned here today. Për njerëzit besimtar është Zoti, Perëndi, por për njerëz të tjerë është çfarë lloj gjë tjetër që ajo kemi përmendur më përpara. You will not be able to lead anyone without a connection to a higher power. Pra, ju nuk do të keni mundësi të udhëheqni asnjë njeri pa një lidhje të fortë me një fuqi më të lartë se ju. And when you have that connection, you will feel a calling. That is spiritual leadership as well. Dhe kur ju do të keni këtë lidhje, ju do të ndjeni thirrjen. I heard that you had today this celebration of Abraham going on a mountain. So you can connect to this story, the story of a calling and a connection. Pra, sot ju keni atë ditën e veçantë që është bazuar tek historia se si Abrahami u ngjit në mal, edhe besoj që ju mund ta lidhni veten me këtë histori. But when the calling comes, it hits you with a reality. Por kur e keni, kur ndjeni atë thirrjen, ju jeni sikur goditur me një realizim. And you may remember in our second presentation, we spoke about your limits, your strength, your weaknesses, your opportunities. Mbani mend se si ne folëm tek leksioni dytë për pikët tuaja të forta dhe të dobëta. And it's like the first one, the C calls you up, but the R is like a rope holding you down. So you have to negotiate, to have a balance. Po. Pra, pika e parë, lidhja, pra ajo sikur ju tërheq lart, por e dyta është si një litar që ju mban poshtë. On our third presentation, we spoke about worldview, and I'll use today the idea of outlook. Edhe e treta, pika e treta është qasja. It's your prevailing mental attitude towards life. Është qëndrimi juaj dominues ndaj jetën. And if we use the mountain metaphor, please look up, look, be positive about it. Pra, edhe në qoftë se mund ta përdorim prapë të metaforën e malit, shikoni lart, ngrini kokën, shikoni lart, jeni pozitiv. You're in a race not with others, you're in a race with yourself. Nuk jeni në garat me të tjerët, por me veten. And we invite you to have a winning mindset. Edhe prandaj pika e katërt është mentaliteti fitues. We would say if the call is there, you will also find the path to fulfill that call. Pra, në qoftë se ndjeni atë thirrjen, atëherë do gjeni edhe rrugën për të ndjekur atë. It may be right there, your just next step or your next exam. Pardon me? It may be the path may be right there with your next step or your next exam. Pra, kjo rrugë mund të jetë përpara jush që tani për një hap tjetër ose për një provim tjetër. And the last one is N for new paths. E fundit është rrugë të reja. You're not only a pioneer, but you discover new routes and you invite others on new paths. Pra, ju jeni jo vetëm rrugë zbulues, por ju edhe ftoni të tjerët që ta vinë të zbulojnë. You are preparing them bashkë me ju. You're preparing them for future journeys to brighter horizons. Dhe ju përgatisni njerëzit për rrugë të reja dhe për ta arritur tek pika ku mund të shikojnë horizonte më të ndritshme. We would call this in English crown leadership. Edhe prandaj me këto pesë pika, ky lloj leadershipi është quhet leadershipi crown ose kuror, pra. The crown leadership. Pra, me këto mënyrat e pesë hapat e leadershipit, jeni si një mbret, një mbretëresh që e mbani kurorën juaj. Can we apply then this crown leadership to education? A mund të përdorim këtë lloj udhëheqësi e kurorës pra tek në arsimim? Of course, we can ask you to do an essay, to write an essay about applying this model to education. Pa tjetër, ne mund të edhe kërkojmë edhe një ese se si përdorni këto gjëra në shkollë. But quickly, I would go through these five, just very quick. Por le ta rishikojmë këto gjëra një çik, të më Hajde lal. Think of your calling and your connection. Who called you? Who drew you to education? Mendoni pak se kush nga e morët atë thirrjen për të ndjekur udhën e arsimimit. Maybe it was an ideal, maybe it was a mentor, but you know that you've been called to be an educator. Ndoshta nuk ishte ndonjë ideal apo ndonjë mentor, por atë thirrjen ju e keni ndjerë. For second one, the R, you are an educator, you're a researcher, a mentor, That's your reality there. Qëllon. Për pikën e dytë, ju jeni atë, jeni mësues, jeni mentor, edhe one more time. Yeah, educator, researcher, and mentor. Pra jeni si njeri që edukon tjerët, që studion vetë, si studiues, dhe mentor, trajnues. So you may have areas of expertise where you're strong, Pra keni fushat ku jeni të fort, but you may also need to develop in other areas. Por ka mundësi që keni nevojë që të zhvilloheni në fushë të tjera. Let's go to number three, the O for outlook. Të shikojmë këtë pikën e tretë të pikpamjes. You can have a negative outlook and think as a teacher of low salary. Mund të keni ndoshta një perspektiv negativ që o jemi mësues me rrogë të vogla. Or you have a project and they cut the funding for that one. Ose ndoshta kishit ndonjë projekt, por buxheti ishte ndërprer. Or you may feel like overwhelmed by the new technology that comes into your classroom. Ose ndoshta jeni tepër New technology. I forgot overwhelmed. Ndoshta keni vështirësi të përshtasni gjithëve For example, gjitha të AI, ChatGPT in your classroom. Për shembull, ChatGPT ndoshta ju jep dhimbje koke. But you can also have a positive outlook. Por ju mund të keni edhe një perspektivë pozitive. And you can think of new opportunities. Edhe mund të shikoni për mundësi të reja. Or some productive collaborations. Ose një bashkëpunim produktiv. Or a new generation of students, a new generation of disciples. Ose një brez të ri nxënësve. The fourth one, the W, is for winning. Pika e katër, pra mentaliteti i fitores. Please think of a mentality or a commitment for continuous improvement. Mendoni pak për një përkushtim për përmirësim të vazhdueshëm, për You can rritje. Invite Christiane and she will always present to you the idea of lifelong learning. Edhe Kristiane ju mund të prezantoj gjithmonë, gati është për të prezantuar çfarë do thotë mësimi gjatë gjithë jetës, pra sa do rrosh, do mësosh. And the fifth one, the N for new paths. Edhe e fundit, pra reja. Is exploring new territories. Është eksplorimi e territorëve të rinj. Get or go to innovative approaches, even into your teaching. Pra, eksplorimi e mënyrëve të reja, inovative në mësimdhënie. Maybe even unforeseen collaborations like the one with HIM Research now. Ndoshta edhe bashkëpunim të paparashikueshëm, siç e keni tani me HIM Research Institutin. My final thoughts, and we draw to the conclusion now. Pra, tani do ta përmbledhim. You remember the reporter who insisted, "Why do you want to reach Himalaya, the Everest?" Mbaj mend se çfarë u përgjigj George Mallory, George Mallory, gazetarit, kur e pyet, po pse këmbëngulesh ta ngjitesh këtë mal? This is a picture from Himalaya mountains in memory of George Mallory and Andrew Irvine. Pra, këtu është një pllaka e përkujtesës për George Lee Mallory and Andrew Irvine. Last seen on that mountain, last seen alive in 1924. Edhe ata ishin parë të gjallë në 8 qershor vitit 1924. And they were the pioneers indeed of climbing Everest. Dhe ata ishin pionier, pra rrugëzbulues për në Everest, për në alpinizmin. I want to show you now the summit there. Edhe shikoni këtu, mund shikoni majën e malit. I hope you can see my mouse. This left triangle here on the left is the Pra, last camp. Poshtë majtës tek ky trekëndësh. And from here, those in the camp could look through binoculars to see the ones climbing on the mountain. So people in the camp could see people climbing on the mountain. Pra, aty ishte një kamp ku njerëz me dylbit shikonin se si këto alpinistat ngjiteshin malit. Ndiqnin pra me sy. And this one here was the last place where they saw George Mallory and Irvine climbing still. Edhe këtu e kemi lart, e kemi vendi ku ata ishin parë për herë të fundit duke ngjitur akoma. The distance to the summit in vertical meters was only 240 meters. That was all. 240 meters still to the summit. Pra, kishin ngelur 240 metra deri në majën e malit. They last saw them here because then clouds came and the storm, and they don't know what happened next. Pra, por kur ata ishin arritur tek kjo pika, erdhën ret dhe filloi stuhia, edhe pra askush nuk e di, nuk e pa, nuk e di se çfarë ndodhi aty. Yes. Basically, no one knows if the two climbers reached the summit or not. Pra askush nuk e di a arritën ata deri në maj apo jo. Over the years, other climbers discovered an axe, a bottle, a mitten that belonged to these two climbers. Vite më vonë, alpinistët tjerë e gjetën një sopat, një shishe oksigjeni edhe një dorashk që ishin sendet e këtyre alpinistëve Mallory dhe Irvine. 75 years later, they discovered their bodies down here. Edhe 75 vite më pas, pas vdekjes së tyre, e gjetën këtu trupat e tyre. And yet no one could say whether they reached the summit or not, if this was the way up or the way down. Edhe askush nuk e di, a arritën ata deri tek maja e malit apo jo? A ishe pra, a humbën jetën duke u ngjitur lart apo duke zbritur poshtë? But there was a key detail in all this research. Por në këtë kërkim pra ishte një detaj kyç. In his pocket, George always carried a picture of his wife. Tek xhepi i Georgeit gjithmonë ishte fotografia e gruas së tij. And his aim, his plan was to dedicate or to leave that picture on the summit when he reaches that. Dhe ideja ishte, plani i tij ishte që ai do ta linte atë foton aty tek maja e malit në rast se ai arriste atë. When they discovered his body, guess what? Was the picture there or not? Si mendoni, kur ata e gjetën trupin e tij, a e gjetën foton apo jo? Maybe write it on the chat. What do you think? Did they find the picture with him or not? Tuaja në chat, si mendoni? Tani kemi një pyetje, pra si mendoni? E kishte ai në xhep apo jo? Help us, what is po? Po means yes. And po is yes, isn't it? Po is yes and yo is no. Well, the answer is that they did not found the picture. Pra, dhe përgjigja e saktë është ata nuk e gjetën atë pikturën në xhepin e tij. Which is an indication that he might have reached the summit, left the picture there, and then dying on the way back. Pra, kjo do të thotë që ai arriti majën e malit, e la foton atje, edhe pastaj ai vdiq rrugës për duke zbritur nga mali. It is an impressive story, and Everest was reached only 30 years later by Edmund Hillary. Edhe vetëm 30 vite më pas, Edmund Hillary ai arriti atë malin, majën e malit, Everestit, pra, dhe u bë si njeriu i parë. But the real pioneer was George Mallory. Por në fakt i pari, heroi i parë ishte George Mallory. Why do you insist on climbing Everest? Pse dëshiron, pse këmbgul të ngjitesh në malin Everest? Because it is there. Sepse është atje. Is the calling, is the connection. Pra, kjo është thirrje, kjo është lidhje. Is the reality and outlook and everything we presented to you today. Është realiteti dhe gjithçka që ju prezantuam sot. So please think of your crown leadership, the way you teach, the way you present to others. Pra, reflektoni dhe zbatoni këtë udhëheqësinë, crown e kurorës, pra. You may not reach your Everest, but the next generation of your students, they will. Ndoshta ju nuk do të arrini majën e Everestit gjatë karrierës suaj, por ju duhet të dini që nxënësit tuaj, ata do të arrijnë. You become the pioneer of those who will follow. Dhe do të jeni pionieri për ata që do t'ju ndjekin pas. We typically show you the next presentation, but today it's a different approach. Zakonisht ne ju tregojmë se si do duket prezantimi, por sot do bëjmë një çik ndryshe. We will be very proud to present to you such a certificate. Dhe do kemi për nder t'ju dorëzojmë një certifikat të tillë for such a valuable participation in our series. Për pjesëmarrjen tuaj shumë të çmuar në serinë tonë. And we commend you for your dedication to growth and learning. Ju lavdërojme për atë këmbgulje që keni për kushtim që keni për rritjen dhe zhvillimin. So thank you very much. Shumë shumë faleminderit.